Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion. Jeta ime është rubrika që kemi hapur prej shumë kohësh dhe ju jeni të ftuar të tregoni për jetën tuaj, cila do qoftë ajo është unike sepse është juaja, është jotja. Është jeta e Agim Murgut në Milano. Agim, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë dhe ju uroj shumë për këtë emision që keni. E ndjek për herë, se unë punoj me Fugon dhe e ndjek për herë emisionin e tuaj. Ku e ndjek? Emisionin, kur je? Ku je kur e shikon? Unë jam duke hec Fugon dhe e kam celularin aty të montu, kështu që çdo ashtu që del në YouTube e shikoj. Kujdes rrugës. Po, po, me Fugon çfarë? Po, ne nuk e përdorim dorë celularin, e kam të montu. E ketë montuar. Ti navigatorin, shof navigatorin dhe ma shumë në gjoj se sa shof figura. Kush, kë ke dëgjuar që t'ka bërë më shumë për shtypje dhe t'ka ngacmuar, ke thënë, po më pëse të mos tregoj jetën time? Po, ka shumë, po një nga kuksi, një që punote atje në Kanada, një tjetër ato që tregojnën ato dy që ishin shok, njëni me tjetin e tregojnën jetën e tyre që ishte oficerë. E ca tjere, mi fjallë shumë, shikoj, kam edhe më hypi ajo dëshira, thash pëse dhe unë mos të bëj një intervjisë. Shumë mirë bërë, ku je tani? Tani jam afër shtëpisë, në Tribianot, Milano, është një paese e vogël. A ty banoni? Edhe do... E? A ty banoni në Tribiano? Po, Tribiano, tu banoj. Edhe për ti këtë shpia, thash kam një dy fëmijë të vegjël, thash në lenë rrap, edhe thash ma mirë dalim këtu në teren. Ku je aty, në çfarë vendi je ta mami, je ndonjë kafe? Ku jam me një park, ku është kafe, jam unë mes parkut është një kafe, ku që është drek, s'ka njëri, kurse në dark edhe mjes, sidomos dark, ku është plot, ku s'bën do të asë një fjallë në që ose jënë. Sa vjetë ke Agim aty? Unë kam nga 97-a që jam tu, po bëj 26-at vjetë. 26 vjetë në Milano. Kam marë qytadinancën tu, italiane. Edhe, para se të shu, desha të them për, unë jam nga një fshat i Bibrës, Lubaleshqiu, të në krajinë Zërçani. Kam jetu 20 vite në Bulqi, se kam qenë me gjeologji, në kam punu në gjeologji. Edhe në 97-ën, si gjithë refugjatët me gomone, kam marrë këtu në Itali. 4 herë kam hytë në gomone për të arrë këtu. Herë në 4-të kam arritë. Për të tjera, të këthenim? Herë të tjera, o në ndishte helikopteri, o kishte dalgë, o këshu, tre herë tjera jemi këthy, e në katër dollëm këtu. Vetëm apo me familjen? Jo, isha vetëm, pastaj bona dokumentat edhe mora dhe familjen. Po, ti nga Bulqiza ike në Durrës apo në Vlorë? Në Vlorë ike me gomone? Në Vlorë me gomone. Ishin personat veçantë që organizojnë në këto punë edhe... S'kishe frikë, Agim? Me thanë drejtën, unë vetëm kur një natë që kishte dalë, që këthym, kisha frikë, se unë kam qenë edhe në marinë, në Shëngjin, shu që e dija që do të thotë deti me dalë. Edhe isha pregadit, kisha marrë një qëndë vogël shpine, nga ato tipu shtarake që kanë qenë për para, e futë mërena një top futbolit vogël, shu nga ato jotëm dhejtë farë. Se e kështë topin? Ti shka, sa për bijetu, se putë e shalë në ujë për shemën, mundosha të shpëtojnje. Të kisha një top që të kapesha diku, do me thëtë, të shpëtoje? Jo, e kisha lidhë në shpinë. Ha, e kisha lidhë topin që të të... Po, më falë, kjo ujë të tërishtë e poshtë pasaj, po të kisha lidhë topin, se se kuptoj? Jo, topi është i fry, top shu, top...
Agim, atëre je në makinë tani, ë? Në makinë tani. Po. Ça ndodhi aty në diell? Ça kishte te parku? Ça u prish? Se na iku figura kur po flisim për detin. Po pra, aty u nxe telefonin nga që ishte në diell, edhe doli aty një mesazh që nuk mund të hapet sepse është vi skaldat, është i nxe. Okej, okay, mirë. Tani jemi në rregull, tani je në makinë. Ndaluam, kthejmë dhe njerë, okej, kthejmë dhe njerë të kdeti, sepse aty ngelim e rakë që the, kishe marrë një top për të qënë gati, në çdo rast, për, më thënë. Po, për të qënë i sigur të gati, e kisha fut në një qantë vogël shpine, lift për mesi këtu, që të më thënë, që fse ta nej ashu shpres, një shpres më shpëtu, si thotë. Bëj një pyetje, nuk e di pse s'e kam bërë të tjerëve që më kanë treguar për të pënë të detit. Ti kur ikë nga shtëpia, e kishe një frikë, një ankth, një ide që dhe mund të mos ktheshe më dhe mund të mbyteshe? Po. Them drejtën, ato shokët e mi e kishin më të, si thush, më frikë se unë. Unë nga që kam qenë në det, edhe isha mësu i qik, nga ndryshem, duke sikur jam pak më i sigur. Po ata kishin frikë të tjerët? O, si s'kishin frikë. Atë natë që kishte det që nga këthyn, për shansë mirë, nga këthyn ato, sepse ato që ishin aty ishin dhe të armatos. Bile njeni edhe unë isha në kam, para se të njësë, shpim, tha, u lutime atë gjaketën në viteve 50, tha. Se isha i gjaket me lara u këshu, me ngjyra. Ti kështë e marë për të mirë ata? A, unë e kështë e marë për të mirë, po aji aty u cilësu, fa ullu aty dhe ishin me armë ato, së më bëja si loj fjale, se përfundoj e ndet. Tandi, unë desha të filloj pak jo, jo, nga regjimi tjetë. Prit një sekund, mos mi i ka deti. Ku të fillosh ti pa i ka deti? Deti, më rrit dhe pak. Më rrit dhe pak të deti. Po. Dhe të thani, ullu ti i gjaketet më 50. Ullu ti, po të tjerët, po. Kur filloj dalga madhe, të tjerët. A jo, po, ne dollëm deri aty ke gjiri ku delm det hapur, se ishim vlorë. Sa kalon atë grykën e sazonit të Karaburunit aty, del në det hapur, ata unë ndalun, sepse ne ujti po na vite nga si për të shi. Vup, e u bom gjithë uj. Nga dal nga madhe. Edhe asnjeni nuk po fliste, se kishim frikë se ato po të flisje, nuk di që ndoste. Edhe unë u them këty në shokve që kishim, se ishim 4 shok na që njifëshim, që kishim një të bakë. U thash, në qofë se son dhe këto, do nisen, ne nuk shpëtojmë asë njeni këtu, ta dini, sigur. Kështu që ato në fakt unë bëna gabim, se ato u friksun shumë. Dhe kur ka thonë i skafi që shikoni që ashtë, do këthemi mrapsht, o, borë, a gjithë në erdi gjaku, se nuk di që anofto. Sepse ajo natë mund të mbyteshit, unë ishte... Komplete janë mbytë gjithë ato, nuk ishte me parit, po. Kush e disa njerës kanë ngelur në ato dhe të sa shqiptarë? Kanë ngelur, ishte ajo periudha atere që mas 97, se ne mund në kohën kur ishte qëtana, ishte nami zi me armë, ishin plot armë njerëzit e plot. Edhe aty ku pritshim, rrishim në dritare, jo drejt dritares, mas murit, sepse bënjëm pluma trikoshete në dritare e vritësht. Kështu që sa të vritesha në shpinë tënde, më mirë të vritesha në det, thoshin njerëzit. Të paktën ta provojmë. Po. Po pra e provojnë në çat bëjnë. Edhe kushtet ekonomike e gjëna. Dhe unë fakt që u detyrova tiki, u detyrova sepse kur hyri demokracia, unë dola kështu privat, si i thonë. Edhe blem një makinë, edhe punojnë me makinë. Edhe nuk ishim keqë, do fillojmë nga pak, më përshtat me ekonominë e tregu. Mirë pa atëhere ishte rumuje madhe, para 97, 95 në fund, 96. Edhe aty, për të bo trektine, një të nadalë
në Tiranë atje, në vogën lekët, edhe ramë fund fundi se lekët i kishim marrë në bankë. Do më thënë, ti kishe marrë lekë në bankë të ngrije një biznes, të dolën banda, po, maska, si qëshin atërë, ti mora. Po, po, po. Edhe në i vovën lekët e komplet, edhe u detyrova pasaj marrë rrugën e dvi knese. S'kisha qatë bëj tjetër, atje nuk jetoj ma, përse si fillon edhe armët e u hapë gjithdo gjithon prish, atëre s'kishte ma rrugë tjetër. Fëmijët i kisha të vegjel atëra? I kisha të vegjel, njedin se kisha fare, se unë në fakt jam martu dy herë, sepse gruja e parë që kam 3 fëmijë me te, me të morë kokë vdiqë, 2014. Gushlime. Edhe, nuk e kuptova. Gushlime, thash për gruan e parë. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë u detyrova u martova prapë edhe kam dy gjemeli, dy fëmijë kështu binjank, si i thonë ti. Një martu me italiane? Edhe, jo, me shqiptare prapë. Të dyja shqiptare. Njërën e kishe gruan që ndroj jetë, e kishe nga zona jote, e kishe nga vëndyrë? Jo, ta mam nga zona, po aty afer. Nërsa gruan tjetër e njohen në Itali? Gruan tjetër, po prapë e erdhën Shqipëri e njoftë në Shqipëri. A, në Shqipëri. Dhe ju jeni të gjithë bashkë aty, me fëmijët e... Ja, ato të mëdhët janë rritë, ka ndalë në shpijat veta, gjithë punojnë, janë në sapë vetë. Unë jam vetëm me këtë gruën e dytë edhe me dy fëmijët e lanë. Ja ka vlejtur, do me thonë sakrifica që bëre atere në detë, sepse ti e nëzore familjen e sotë në Itali, edhe pse bashortje nuk shpëtoj dotë. Po, po. Të shi, po të shu, unë i kam jetu të dy regjimet, atë të mverit edhe të tjetrin. Të tjetrin edhe pse pak, po kam kujtime shumë ma të hidhura se në regjimin e mverit. Të them të drejten në atë ko, se unë të shi, për të shi, jam një, si që thonë ato elektorat blu, që gri, do më thonë, në kuptimin e partijës, nuk jam me asë një partij, nuk du t'i bashkë në gjithën në i partijë aty, a kupta. Edhe në atë ko, unë kam maru shkollën për gjeologi, për teknik gjeolog, pastaj bëna një shkollë tjetër, ashtu që ujtër ashtë shkolla e partijës. Pas ke qenë komuniste? Edhe, po, kam qenë, nuk e më hëj. Ka qenë edhe sala, a jo. Së di, tani ta po në bëndë të dyshojmë. Po në bëndë të dyshojmë. Për këte të thashë që në fillim që jam element gri, do më thonë nuk me përshtatën ato partitëse, se cila asë njëna, ne themi në atë ko ishim në socializm, që nuk ndërtu kuraj socializm, asë vetëm me fjalë, thoi, me vepra nuk kishim asë një tafërci me socializmi. Hymë demokraci e flasim gjithë si kur të shia tje ka arrit demokracia, fare, nuk kemi hy fare në demokraci, jemi komplet jashtë shinove si thonë. Ne jemi në Otranto, aty ku përplasen ujrat, e zdim a do nga marri dalga, a do nga kthej pas, a do nga shoj para. Ne du të them se, të gjithë këto si janë të shi, asë njëna nuk e ka me bazë demokratike, do të thotë shumica, do më thonë të thej që popli, të thej që organizata. Po mirë, ti agimi e mirë me edhe në tënde, kam përshtypjen, qa po të bëtë vënd të që bëhet këtej me Shqiprin? Për ti ke ikur, jeton andej, ke njërës të? Nuk diskutohet, kam unë njërës atje, po nuk e kam vetëm për njërzit e mi atje, jam të kreç shqiptarë,
E simbi t'u pa në Shqipëri një ditë bashkë. Po ti si jeton në Shqipëri, Agim, ti jeton aty, ma do mëndja e ke reguluar jetën, qa shqetësimi këti? Për Shqipëri? Kje shqetësim për Shqipërin? Po që se diskutohet e për Shqipërin vjen keq, pëse 30 vjetë ne akoma nuk kemi hynë demokraci. Vje shumë, disim vjen... Po ku të hymë, ju keni ikur, Agim, ju keni ikur, ku të hymë ne? Ne jemi shumë pak tani, kemi ngelur pak. Po zbrazemi edhe më shumë, ju keni ikur, ju që keni ikur, s'pun t'ju di kesh për ne. Edhe për këtë vjen shumë kesh, se po ikin gjithë, se po lëm venin ton, pak na e kanë morë gjitha to pjesë, gjitha to vene, edhe ne nuk bëjmë fjalë fare, e nuk e di që të them. Vjen kesh pra, vjen shumë kesh që Shqipëri po shpopulohet veni. Ka shumë gjona atje që nuk shkojnë e para ekonomia. Se po t'jen njërzit me ekonomi, ta mam nuk me rrugën asë një tike jashtë. Asë edhe një. Preja shtonë një që maron shkollat e këshu, e kam fjallën shumica më përgjithsi. Në fakt është problem se atje ekonomia është për tokë. E rrëjnë me ato që qëmë ne. Se unë kam atje një motër që ka ngellë atje edhe një vla. Tjertë janë krejtë kënej, edhe dy vlezën tjerë janë këtu, e qarë janë tjerë, fisa, ku të gjonë, po mirë, më të gjonë, duke qënë se ti ke jetuar në dy regjime, ke jetuar në regjimin e Hoxhës dhe regjimin e Berishës. Tani në Shqipëri si pas teje, qa po ndodhë, kush po drejton, si po drejton, si ku po shkon vëndi, si duke ty, kjo koha kur... Ja të themune. Ma fuaj. Ta marrë që nga kjo që është fuqi të shi, kjo socialistja. Po qëfar drejtimi bëjnë aj, kur u theq një person, një e diram, lugi ishtin aj, e ka pompu kokën si me pompe, i duket vetja si lider i, jo i Balkanit, po i Europës, del në për Europë, e nuk meret me problemet e veta atje në Shqipëri. O, Agim, shiko, jo, të të bëj një pyetje, po ja, a i smeret për probleme dhe veta, po dhe ti me tuat s'po mere, është ti po meresh me të botës, si me thënë, me të Shqipëris, kështu që, base sështë për ta gjukuar. Kush po meret me botës? Ti. Këdala aty dhe po më fletë mua për problemet në Shqipëri, problemet e Shqiptarve. Ndërko që Rama, është kryeministër, i takon mere. Po, unë edhe pse jam... Tu ja shtetit unë prapë atë qitadinancën e Shqipërisë, atë që jam shqiptarë, nuk e kam heqë, kam pasaportë. E ke pasaportën? Une. Bravo. Une edhe fmitë, jo ato që janë rritë, që njënë nga ato tre kalindë këtu, që dinë me folë e me shkrujtë shumë mirë, jo mirë, shumë mirë. Dinë si ato si kanë bërë shkollë. Ato dy tjertë ka qenë të më dhej, po edhe këto që janë 4 vjetë që i kam su Shqipë. Edhe binjaket, që ke 4 vjeqare, klasin Shqipë. Po, edhe binjak, një qënë në i goci i kam. Bravo, të të rojnë, të lumët që e ruan Shqipën, të lumët. E, po qatë bëjnë, ua kam su gjuhën që mos e harën gjuhën, e ne kemi ikë kretë në përbote dhe Shqipëria ka ngellë një plamë, si i thotë. Nuk e shefti edhe këto që bëhen luft për ato atje në Kosovë, e Veriu, ne nuk bëjmë zonë, ne si shqiptare kemi deri njëshën sanxak atje, si kure kam gjua, se nuk mund të them gjona me fakte, po ne nuk themi asë i fjallë për ato, asë i gjonë, ato për i copë aty, prapë aty dun të amorin, se zbën dun të rjepin sa të mundën. Agim, po në Itali si është, më tregoj një qika, ka demokracia aty, a silën mirë me ty që e emigrant, a të shojnë punën apo gunën, si është? Jo, shi të themu në këtu. Italianët thotë, nëmë t'i vede në sunojnë faqa, dhe të thotë, nuk të shef kërkush vëftyrë si je, shef si punon, dhe këtu po punove dhe marish, dhe jetësh, a kupto? Nuk ka... Ka dhe këtu korupcion sa të dush, po nuk është në atë nivel, ta zëmë botë korupcioni për një rrugë, cilësin të bëjnë ato, të bëjnë të mire këshu, i bëjnë me ato manovrimet e veta në në tjera,
rrugën ta bëjnë tamam, ose një vepër, një gjona, se janë krejt me projekte, me gjona. Pavarësisht pasaj se mund bëjnë aty ke ato, si quhet ato tenderat, ato gjona. Edhe këtu ka korrupsion, nuk diskutohet, sidomos evazion fiskal, ka sa të dush. Ti bën kshu evazion fiskal, apo s'ke pun? Ti me rogën edhe s'ke pun me këta? Po, jo, unë kam një fugon që e kam blej vetë, do më thonë punoj për konton time. Edhe unë aty evazion nuk kam qarë të bëj, gjonën, po edhe si kur të kem, mundohem të jetoj me djersën, a kupto, mëse gjithmonë edhe në kotën vejt, edhe të shikë këtu në Itali, edhe në Shqipëri, jam mundu që mos kem probleme me ligjin, me shtetë. Shumë mirë, kjo është e vetëm e gjithë që të mbanë, sepse ligjet janë, ligjet pastaj, ka dhe njërës që din dhe shtigjet, po shumica njojnë ligjet. Tani më trego diçka për faktin sa keq të vjen që e ke lënë shtëpinë tënde, e ke shtëpinë mua apo e ke shitur? Jo, shtëpinë në Bulqisë, se unë në fillim kam pas prindrit në fshat, atje ku të thash unë, Lubalesh është një fshat, krainën e Zërçanit, qofse di Zërçanit. E di. Aty afër Zërçanit është. Edhe i kam pas atje, edhe shtëpinë, dy kaqe, gjitha i kam pas atje në fshat. Kurse vetë kam nëjtë më shumë në Bulqisë, kam pas një shtëpi atje në Bulqisë, atër kur erdha kënej e shita, edhe erdha kënej. Ti në Bulqisë ti kur ishte minjera, tani ka humbur, tani ka minjera prapë, po nuk e di ku që ka tani. Ka humbur gjdo gjonë. Ja të them një gjonë, unë kam qenë me gjeologjinë dhe i kam shëtit gjitha ato malet të nejtë ku ka gjeologjinë, nga Lura, në Pyllë Zitë Tërnov, ku është minjera sotë, në Balgjaj, gjitha ndej, se kam qenë me gjeologjinë, mi fjatë. Mirë po, problemi ashtë që shpinë të shetë që e kishim këshpia. Shpinë në Bulqisë, unë e shita për këtë arsye, se do vi një knej, se me qenë do isha akoma atje. Në atë regjim, si desha të them për këto që kemi punu anejnë për ato minjera të gjonët që janë atje. Atje kishim një, si ta them unë ty, një shoqëri dhe një bashkëpunim që sot nuk shifet, nuk e përmban kapitalizmi atë, arroja atë mobet, është tjetër për tjetër, komplet. Me gjitha të odhaj sistem kishte shumë të këqia, mund themi, po kishte dhe të mira, nuk ishte se ishte gjithë sistemi i keqë. Unë si jam për asë një edhe në demokraci, leqës ka arë demokracia në Shqipëri, akoma janë mrapa shumë, janë shumë mrapa. Po edhe si kur të vite prapë, se prapë në egzistojnë edhe të mirat edhe të qijat, edhe në gjdo loj sistemi. Tani do i këshë në shpi kur të mbarojmë bisedën, do shkosh në shpi tani? Po, po. Do i tregosh gruas që ke dhenë intervista, po kur tjetë gati, do i shikoj? Nuk diskutohet, pasaj kur tjetë gati, do të shu. Unë fakt, desha, po të kishim kohë në njëherë tjetër më gari, kur thonë këto italianë. Që të bëjmë, ca se jam, si të thush, interesu shumë për këto, se i nxëj edhe këto analistat, politikanët e këto. Do të bësh analist? Deshat japë me opinion në i gjomë, me qenë se nuk kemi dhe ko, se nështë aske ko. Më falë, për qa do të japësh opinion? Më thuaj, për qëfar do të japësh opinion? Unë du t'japë opinion për gjithë këtë kohën që sa ka fillu demokracia, e deri të shi. Po, urdra, po thuaj. Atere, që në atë sistem që ishim, gjdo gjonë ishte prone përbashkët. Kuptohet, ishte sistemi atë ilë, mëroj, i kuaj sistemi, erdi ky, gabimi maj mafë, maj ronë që u bon, përmenimin tima, gjithmonë, se unë nuk jam perfekt, a kuptohet. Por që është ajo që këto ekonomin e lanë në dorë të gjithve, do më thonë,
Ndash ato që kishin, ishin pronar të tokave, pronat e patunshme, si i thot, që kishin shpia, gjona, fabrikat, uzinat, i lan gjitha këshu rifugja, si i thot. Kush doje i ketë mare, më kujtohet, që erdha herë në Durrës për të zonë një shpi. Par një kuksian disa vite ma para aty, edhe kur hyni demokracia, i kishte bloku komplet KKN-ta në Durrës ato tokat aty. Dhe të shi qa duj, ne shkojnje me pagunje ma te për të zonë tokat aty në KKN. Logaritë e qarbojnë. Vend që gjojnë e parë që të bojnë, të meri ndorë prona private, të meri ndorë gjdoj gjojnë për shemull, se kam gjuat të ngjelë në Catir, që kanë qenë 502 fabrika vetëm industriale, pa ato që bëjnë një përpunim bujësor. Tani Agim, të kuptova shumë mirë, këtë drejtë për çfarë thua, problemi është, më trego më shumë për veten, shqetësimin tënd, pse i ke mendjen ti këtej, ti do të kthehesh këtej, apo qa ndodhë me ty që e ke mëndjen këtej, që Shqipen se lëshon, që pasaportën e ke shqiptare, që do të bësh analist në Shqipe dhe të flasësh për Shqiprin, këtë më thuaj ti mua, shqetësimin që ke ti dhe nevojnë që ke ti për të folë për Shqiprin. Të shi, e para që thash unë, e para është që unë jam shqiptar dhe gjithë mund dhe anoj ka Shqipria. Në si do që tjetë, aty e kam atë venin ti me gjdo gjonë, një fjalë kujtimet, gjitha i kam Shqipëri. Pa prej ashtu, jetëm këtu. Të shi, e dyta është që kam edhe ca njerëz atje, e treta është që Shqiptarë prap janë toni. Këtë jemi Shqiptarë, jemi vlezët, unë nuk e di pse zinë edhe aty, e i bëjnë ato kontraditat, që vetëm komunizëm ishin kontraditat, armik njëni me tjetë. Ku do doje të banesën e fundit, ku do dojë ta kishe aty, ku punon, apo këtej nga ka ardhur? E kam venin Shqipëri, e kam blokuar është aty, afër bashkëshortës parë. Ke blokuar një vënd, ku do të varosin, në basi të ndroshje? Në Shqipëri, ku? Në Bulqis? Ku është blokuar, ku është varos bashkëshortja ime e parë, në Shijak, unë e kam venin pra asaj aty të pagumën. Sa interesante, dhe më thënë ti punon aty i e martuar ke një tjetër dhe ndërkohë ti ke paguar një vënd ku do të varosin, po jo aty, në Shijak. Po, edhe pse edhe fëmiti kam kënej, a që kam atë ndjenjën një fjallë. Do shkosht të kthesh aty, ku varosët në shorta? Ismet po. Ti shef analista... Nuk vjen e keqa nga fjalla, pa merak, thjesht doja të dija ku bëndon ti banesën tënde të fundit dhe ti e ke në Shqipëri. Kështu që prandaj me të drejt ti mendon ti do të flasësh për Shqipërin. Mendoj sepse ne shqiptarët gjithmonë edhe që të pak të mkohën që mbahet men basi i ku Turqia e kënej kretë përqarje, ne jemi të përqarë, ne nuk ecim do të bashkë, po qenë dy vetë njëni du të botë ka po së zbanë, du të botë i paraj. Nuk e lejmë një një tjetërin ne. Ne dumë, unë e di edhe nuk e di në tjerë. Qivit të politikët i kanë, se cili është, se cili mundohet, thot, unë e bëj, tjertë nuk bëjnë që. Po në Itali, thua do të këshu që e di unë, e bëj unë, apo së të lënë ata? U shumë, a këtu asë nuk e diskuto, këtu ka italian, që se din kush është kryeministër, kush është president, le ministrat pësar. Nuk bëhet fjalë fare për ministrat. Po atje ti shef ato, dalin analistat edhe ato. Ta janë folin për pozitën, ca për opozitën. Janë të ndarë, si nuk thot njëni për shemull, le parlamentin pësar. Të ngrijet për shemull të thot në njëni që, po, opozita e pas ka drejt këtë liqë ose këtë që dhe diskutët. Pa të i shkëmë për ligje, fillojnë të usha, e të ashu një një tjetrin, e dalin problemet tjera, kush kje ti e kush jam unë. E qa ligje është dhe bëjnë ato atërë, qa demokracije këtë? Mirë, sa dhe në Itali këshu bëjnë, nuk është në Itali nuk bëjnë shere.
Thjesht i vëm lupën e Shqipërisë. Jo në Itali, gjithë botën, po këtu nuk sha kush personalisht, si kur shahën këtë ne Edi Rama me Sali Berishën e me ato me familje. Të shanë, edhe aty të shajnë, mos kime rak, të shajnë, sa të duash. Thjesht, kur e dëgjon Shqip, duket shumë e rëndë. Në italisht e në anglisht, duket si më normale. Jo, nuk është aty problemi, po të paktën këtu, edhe në qofë se shahën, nuk shahën për, si thosh, personin, shahën për momentin edhe për ligjin ato janë dakord, ose si janë dakord, është tjetër muhabet. Ligjet janë ligje për shembull. Nuk është aty se shahën, është problemi që nuk po ec mirë as i gjati, as i gjatë. Ke qenë në Shqipëri së fundmi? Do vitësh, ka 2 vjetë që më gjenë, par vjetë kam qenë. Par vjetë ke qenë, tani do vish, ku shkon kur vjen? Do vi në gusht, në gusht. Ku shkon kur vjen? Po, në Shijak, atje kam një shpi timen që se kam marru, po kam edhe të vlajt, është e vlajt që rrinë atje njënë. Keni blerë tokë në Shijak? Po, ka kokjo, ka vite. Edhe shkon aty në Shijak, rrini aty, mblidhini aty me fëmijët e vegjël, me gruan. Po, shkoj atje në Shijak, mund shkoj më në plazh, si mas të rëzis, si thot. Shumë mirë, mirë se të vish atëre. Faleminderit. E shikoj që mendjen e ke këtej, mendjen e ke në Shijak, mendjen e ke në Shqipëri, mendjen e ke ç'bëhet këtej. Nuk e haruar asgjë. Po. Të falenderoj që... Nuk e... Po? Desha të them që jam shumë i pikëllu, sepse niveli, si pas mendimit timë, i politikanëve tonë është shumë i ullët. Kanë trashigua të luftën e klasave që kur ka qenë në veri, to e kanë matë moderume po aty, se po i thanë armik një një tjetërit, aty të qonë ajo punë, më. Deri aty ka arrit puna që thonë, ky është armiku im. Akim, pozit, të falenderoj shumë që doje të komunikonin bashkë. Është gjithmonë kënaqësi që kur keni diçka për ta thënë, doni ta thoni në dritare. Dritare është e hapur për gjitha ato që ju keni për të thënë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe prej jush jam shumë i nderu, i respektu dhe do kisha si thonë dëshirë që mos e lejme kaq, në një herë tjetër mund të vi dhe në studio, se dëshironi ju. Okej, pa tjetër, pse jo? Se dëshironi, thash, nuk e kisha me... Pa tjetër, me kënajsi, pa tjetër. Në fund të fundit, nuk ka analist të pazë mësushëm, ca do ikin, ca do vinë, edhe ju që jeni duke... Ju që keni jetuar të gjitha regjimet, sistemet, dalgët, meret, keni mbjetuar vdekjen, ju që keni prenotuar vari në Shqipëri, ju takon të flisin që kemi atë punë. Pra ndaj këtë hapur, dritaren, sa erduash. Falimderit, Agim, knajsi. Falimderit shumë, falimderit edhe për jusht. Falimderit. Ishim me zotin Agim Murgu, në Milano, u përpoqëm të bëjmë intervist në park, pos në eci se unë zese ulari, pas taj a ishkoj në makin, një njëri... i cili ishte i djersitur nga puna, nga lodhja, nga nevoja për të mbajtur një familje, por edhe shumë i fokusuar tek Shqipëria. Janë njerëz që nuk e harojnë Shqipërinë, për ta kemi nevojë të flasin. Çfarë do ke për të thënë mund ta thuash në Shqipëri, i mirë pritur, kushdo që ofshti. Subscribe Dritare Televizion, subscribe Rudina Xhunga dhe përfshiu. Po bashkëpunëtori uni, kontribo, PayPal, Dritaren, gjithçka, je i ftuar, je i lirë. Faleminderit.